hapat e tu të parë, gëzimi ynë më i madh, ndryshimi më i mirë në jetën tonë. O, çfarë emocioni, ditëlindja jote e parë. Fjalët tua të para. Me rritjen tënde, jemi rrit edhe na. Ti bota jonë rreth cilës ne sillemi. Tash që e rri, bëj zgjedhje të mençura. Gjeje rrugën tënde e shijoje rrugtimin. Një prej këtyre vendimeve ka me ta ndryshu jetën. Na bëj krenar. Tani është radha jote. Bëhu rrëfimi i ri i suksesit.